Si të zhdukim rrudhat? Ky produkt shtëpiak bën mrekullinë për të gjitha gratë. Shumica e grave marrin trajtime të veçanta të fytyrës për të luftuar procesin e plakjes. Ka produkte të ndryshme në treg që luftojnë pamjen dhe puçrrat e fytyrës, pikat e errëta, rrathët e errët rreth syve, por shumica e tyre janë të shtrenjta dhe humbasin efikasitetin e tyre për një kohë shumë të shkurtër. Ky antiinflamator i fuqishëm, antioksidues dhe agjent antimikrobik ka një gamë të gjerë të përfitimeve shëndetësore. Receta që do të ndiqni në këtë video do ju ndihmojë edhe kundër problemeve të fytyrës. Përbërësit që ju duhen janë: uthull molle, sodë buke, gjysma e gotës me ujë dhe gjysma e limonit dhe mjaltë. Merrni ujin, shtrydhni limonin dhe vendosni të gjitha përbërësit që përmendëm më herët. I përzieni mirë derisa të merrni një masë homogjene. Aplikoni atë në fytyrë dhe lini të qëndrojë gjatë gjithë natës. Përsëriteni procedurën përpara se të shkoni në gjumë dhe kështu do të keni një mbrojtje më të mirë kundër problemit të rrudhave.